Urdo, qka ke ardh? Plus me atë karrike këtu. A live jenë qëta dy të fola? Pasha shpirtin e 90 minut që playback. Qash fëllë që i rjellë shumë si bilbyla, rap pyten trap. Si të njës, rap tap. A një morëve, a një dolë me heret këni bisedu e? Neve kemi bisedu e qyrës dhe studimeve, kemi ledzu shumë, që ti duhet... Ja, po, vëlla. Ja, vëlla, kini ledzu e shumë. Jo, kini ledzu e, po, ja, vëlla, po. Agimi ka qeni prej studentve absolutisht matë mirë. Kjo ka vërmën e mirë, Agim. Se me vetë përzyti, cilë Agim, ti më shpithon Agimi, bre profesori. Më shqipe gëj, edhe ki jo një shqiptora, po? Po, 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 po. Së në falë, profesor, bile pak me ljup gati ka hlopi jëtë atje. A po a? Ja, kështu, se në Ronin nga vushtëria. Na em tash, këgja rojtë si pilopi, anë në imi qy... E qa ke dojnë me këtë karike ti atje? Por në? Qa ke dojnë me atë karike? Na em bashkë interesant i erdha ti e për edhe vetë, jove në kalume që i erdha, po dyqysh vetë karika, po të ngreke. Apo të ngreke, a? A, urdo? Me ratë karik, masi ti pebon mas vete, ullu ku dush, mus na pengo këtu. Ka dalë së një këmboda vjetë, e qa këm jetë ti flasë, bila, bëdin se tani kur shkën Sofia, tani thuni që shimë, nuk i mzirëm kur gjë një fjolla, dishka, të flasë dishka me aqëm se jela me full, dishka me aqëm përse që dhe profesori ko qef, me ngu për një plake, se dhe stane qa i din, se kanë thonë, plakut mos janë gë fjollë, po ngëja... Jo, mos janë gë ato tjerat, po ngëja fjollë, kanë thonë, këpërzin që të... Se di, vëlla, pleshve tonë, ja u kemi ngu ma shumë që ato, bile ma shumë dhera që e le rike. A predikatora, qka ta shi se nake... Jo, na e po... ...je drejtu publiku? Dhe që jom të i këqyrë seri qitë popull, qitë milet. Ta shi, a popull a milet? Edhe popull edhe milet. Edhe vetën e këqyra seri pak ma heret. Ku ashtu? Anë pasyre. Anë pasyre, mirë. Kështë me numërës dhëtë se më kam lillë që të me shpërthyje. Se që shtojnë, mës me të folë goja të folë që i kamigjës. Kështë me numërës dhëtë. Në kuhet ma shtira. Në kuhet ma trona. Në kuhen e luftës. Kena pos dashni ma shumë. Kena pos në kuhen e luftës. Respekt ma shumë. Ku e bëjsh ja dashni ju në kuhet luftës? Po në kerën shpijem, po drëme gjithë ka. Po, se në këtë luftës, prej 100 martesav, ma shumë t'i 2 ndoshin, edhe ato ndori është me zotin arrujt ku me diqka, e sët, 5 martohen, 10 ndohen, 6 martohen, 12 ndohen. Në këtë në luftës, kena posë respekt ma shumë, në këtë në luftës, dorën mre këna posë mas lirë, dorën e këna posë mas lirë. E tash kishe e fitum luftën, kishe më lidhëm men, qato men qaj patëm, edhe qato i hupëm. Tash, ven kishen këtë liri, me posë dash një ma shumë. Ven kishen këtë liri, me posë respekt ma shumë. Ven kishen këtë liri, me lëshu dorën. Po ja, ju ka rogë dora gërsh, veve shanina i veri, pi lëshu, se për ndyshe në hamam. Në hamam, marë dhëtë më jordë. Oj, Sofi, urna? Na tranove më i qka ki kështu? Une nuk ju tranova, une ju gjeta trend. A? Ani pëthojnë... Po thëjnë s'ka punë në Kosovë, ka punë së durë, po vishë dhëtë me gjithë idejnë, me di që ka me bo, për marak, që, mirë, se si ta kishë idejnë, punë ka bëllë, që, e, ta në sënë e di ka Prishtina, po WC publiki s'ka dhe ideja jem geniale, për me hapë një WC publiki, ja, kështu, qmimet pësheni, menuja kresore, po plus bilet kalëzën që shmu ullë, edhe kështu me rrasë shumë mirë është, sepse, a mo kur njëtë se këmë besu pëse mëj e fitej kafshatën e gujës për kësaj pune, bashkë se kësha bo me na. Po mirë, në kështë këtë, që shkër jam me ndirë dhe të të bukën, që shë mërënësi që ka punen, mërënësi është që shë punen. Edhe tash veç me pasë mishteri edhe kje punë bëhat perfekt. Edhe ma shumë njëri për fitën, ma shumë fitën për kësaj se me qenë e shite ore dikon dikon. O ti djallë, ku apër me ceja që të fashë zotë e kalde? Qe, qe, vëqë urdani, jo, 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 këndo, ha! Jo, jo, të lutë, ajde pak një biset vogële kemë qëtë? Pse, mëre? Afrëm, afrëm, ku pa të me shku? Po një vece? Po jo, dush me pagu, o është një herë, se ta një mbunësh me hipa tjetë. Qysh, edhe qëto me pagu, e? Edhe qëto? E dish, edhe fmi jam theshin, gjithë shkanë për ishtin kesh me pare. A muj me hi? Mbunësh me hi veç e pagu në dhe hin. E sa duhet? Po, a ki nevojnë, apo dënë me botë madhe në atë voglin? Ja, ekspres, apo do.
Aja ekspreso shkete Dani ekspreso. Dyat për du mi bane. E, dyat kushtoj një euro. Qyrë për një euro e në veti? U, jitë vje gratis, për shpije, se vë se dështë për. A ban, unë jam plak, jam pensioner, s'kam pare ma shumë, a ban për 50 cent. Se plasa marova, bas, më ka mojë qëtë. A jo, a që pun vjekesh, po 50 cent mi veti, e kam që të farë punën e kështu, nuk mojë valo. E du për fitu t'i qka dhe nuk kam qka bëjë, jo, jo, banen pantolla. Pate, po. Ma shqit ka orë dita, po shka me bo, pare, pare, edhe pak edhe shumë, ku t'jesh nevojli, duhet me bo. Hajde, pare, kërë. Uj, se nga shtatë duhet. Duhet se më t'lejset t'lutra. Valla mire, pa shke në reqë. Me mundësi, me mundësi, me mundësi. Shala, ha, gjithë mund pisoj. A ki vajles? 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 Jem të e regullu, dhe të të, dhe pak jem të e regullu, dhe të të regulluj. O, o, të posha hajen, ha, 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 dolj. E, qysh për njëhesh? Êshtë këllqyshëm. O, shka, ku, ku, kur shlirim matë masë, ku posë, miqë ku i karon natë që atëherë. Po qashtë për... Uha! Për qitë punë e kemi hapë këtë farë punë e abdinë për shlirim qytetarëve, se... Mia, sa duhet? Një euro. Një euro, që. Ha. E pse 95 cent? 95 cent? Po? Që për 5 cent ta musha do ambalash që tu e ki. Hajt, dite le mirë. E, o, ti hoqë. Hajt, hajt. Kuponin fiskal, mos, deshte me morë. E, pe që, ku. A ma një me se po ma lipin, kuponin fiskal? E, kuponin fiskal, ta ma. Që, kuponin fiskal? Pa të vëshe, a? A, po harrova, që të vëshen? O, ha. Ta ktheva. Ti më malë shumë. Ani ti më malë shumë, kuponin fiskal, pa të vëshe. Bërë mështeri, mirë për hecë, nuk është këtë. Mirë dita, vlovjen? O, mirë dita, vlovjen. Aullet, është taj veri për me b***in qëtu? Shpreje, s'po t'vje marrë e kje shpreje, ti dush me pas pak kulturë.